Santjana ti regulo marrëdhëniet me të dashurin. I kontrabune, e bone me të prek tjetri edhe ai shkreti. Se fole për ata janë. Ai ka gjanë gjanë. Ai ka gjanë tyra kush jetë. Edhe që të futi duhet në bysh. Ojet mi fut në dur. Ty, ti, po çaj çfarë bën? Për një lojë çfarë bën? Ti keni që oj e pa fytyrë. Se po ti e pa fytyrë. E pa fytyrë ti. O mamie. O mamie. Pa fytyrë, o ti pa fytyrë, e pa cip. Çajo jo mone. Kjo je ti. Ti je peza me, unë po mu dhe nga jo, që kom e ta qip të të shjeti. Mojt ma, se të gjo shqipe shumë mirë. Pregu nga gania, pregu nga gjithë me. Të gjo moti, ti për muzikë kur gjo për ty i ti kretë. A të se kanë me dollë si ti duhet ti dish të gjitha për mua, të gjitha. Si kanë me dollë pi vendit. Moj më çka për mua. Nga ty, nga ty ti mua s'm do ikësh. Ti të ngjash shumë. Ti do ikësh. Do iki, un do jam këtu. Ti do ikësh. Ku e kam shet që tash? Do shofësh që do ikësh. Ti mundesh më po mua. Ti do ikësh. Ti do ikësh.